Misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë, EULEX, tha se vendimi për transferimin e të paraburgosurve nga grupi i Drenicës në qendrën e paraburgimit në veri të Mitrovicës është i pandryshueshëm. Për dy ditë me rradh kanë vazhduar debatet dhe pa qartësi rreth njoftimit se të martën tre persona të paraburgosur ishin arratisur nga Spitali i Prishtinës ku po trajtoheshin nën në përkujdesin e shërbimit korrektues të Kosovës. Të tre ata janë pjesë e grupit për 15 persona është akuzuar në ndushimin për vepra penale të krimeve të luftës kundër populatës civile përfshirë tortura, kejtë trajtim të të burgosurve dhe vrasje, që pretendojtë se mund të jenë nënkryrë në një qëndër para burgimit u shtrisë klirimtarët Kosovës në fshatin Likotës të komunës e Skënderajt në vitin 1998. Më herët gjatë ditës, Ministria e Drecis shpjegoj se transferimit akuzuarve në veritë të Mitrovicës nuk është bërë, përshkak se drejtuesit e shërbimit korektues nuk kanë marë garanci për sigurinit para burgosurve. Shqetësimet për sigurinë në atë pjesë kishin nxitur reagimin e shoqatave të iqektë.